Përshëndetje gjitha. Kjo është mbledhje e Këshillit Bashkiak i Ashrave për dhënien e betimit të kryetarit të ri të bashkisë, zotit Gamosak, të nderuar anëtar të Këshillit Bashkiak të Pelenës, të nderuar deputet zonja Mirela Kumbaro, zoti Tërmet Peçi, e nderuar zonja prefekte Albana Hasani, të nderuar përfaqësues të institucioneve vendore dhe qendrore, të nderuar qytetar, zonja dhe zotëri. Ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë mbledhje të Këshillit Bashkiak të Pelenës, e cila zhvillohet sot me respekt të plot të ligjit dhe të qytetarëve të Pelenës, të shprehur në zgjedhjet vendore të datës 9/11/2025. Kemi ardhur së bashku në këtë seancë të rëndësishme për të ndjekur një moment me vlerë të veçantë, dhënien e betimit nga kryetari i ri i bashkisë, zotit Gramosako, i cili nga ky çast merr përgjegjësinë e drejtimit të bashkisë për të shërbyer qytetarëve të Pelenës me përkushtim të plotë. Ky është një moment që simbolizon jo vetëm vazhdimsinë e institucioneve, por dhe fillimin e një mandati të ri me sfida, mundësi dhe pritshmëri të larta nga qytetarët e Pelenës. Këshilli Bashkiak mbetet i përkushtuar ndaj bashkëpunimit konstruktiv me kryetarin e ri për zbatimin e projekteve që synojnë zhvillimin dhe rritjen e cilësisë së shërbimeve publike. Gjithashtu, vlerësojmë praninë e deputetet zonjës Mirela Kumbaro, të zotit Tërmet Peçi dhe të prefektes së qarkut, zonjës Albana Hasani, mbështetja dhe bashkëpunimi i të cilëve është thelbësore për realizimin e projekteve që do i shërbejnë të ardhmet e Pelenës. Mbas kësaj, mbas të rëndë ditës, do lexojmë vendimin e gjykatës. Gjykata e shkallës parë e jurisdiksion përgjithshëm Gjirokastër me trup gjykues përbër prej gjyqtares Romena Qamu, në praninë të sekretares gjyqësore Claudia Novi, sot datë 26/11/2025, mori në shqyrtim në seancë gjyqësore kërkesën civile që i përket kërkuesit zotit Gramosa Diksako, datëlindja 19/1/1971, lindur dhe banues në Nivic, Tepelen. Gjykata në përfundim të shqyrtimit gjyqësor, pasi dëgjoi kërkuesin Gramosako, i cili kërkoi pranimin e kërkesës sipas objektit, si dhe pasi shqyrtoi në tërësi materialet e fashikullit të gjykimit dhe të legjislacionit fuqi. Për këto arsye, gjykata bazuar në nenet 106, 306-309 të kodit të procedurës civile, neni 60 të ligjit 139/2015 për vetëqeverisje vendore, si dhe dispozitat kodit zgjedhor të Republikës Shqipërisë, vendosin pranimin e kërkesës, vërtetimin e mandatit kryetarit të Bashkisë të Pelenës, zot Gramosako, për zgjedhjet e pjesshme të qeverisë sundore për kryetar bashkie, të datës 9/11/2025, sipas vendimit numër 11 datë 10/11/2025 të KZZ numër 80 Gjirokastër. Shpenzimet gjyqësore pasaj siç janë bërë, kundër këtij vendimi nuk lejohet ankimim. U shpall sot në Gjirokastër në datën 26/11/2025.
Ky ishte vendimi i gjykatës. Tani, në bazë të rendit të ditës, ftojmë zotin Gramos të bëjë betimin. Pas të lexojmë formulën e betimit, në fund do betohesh. Betohem në emër të zgjedhësve që përfaqësojnë të mbrojnë Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe ligjet e saj. Betohem se në të gjithë veprimtarinë time do të udhëhiqem nga interesat e shtetasve të Bashkisë Tepelenë dhe do të punoj me ndershmëri për të përkushtimin, për zhvillimin dhe rritjen e mirëqenies së tyre. Betohem. Betohem. Të nderuar qytetarë të Belenës, sot është një ditë e veçantë për mua, në moment i nderit më të madh, sepse para jush e përmes jush, para qytetarëve, po bëj betimin si kryetar i Bashkisë të Belenës. Ky besim që më keni dhënë më ngatohem përgjegjësi, po më jep dhe forcën dhe vendosmërinë për të punuar çdo ditë me gjithë energjinë dhe përkushtimin tim. Betimi i sotëm nuk është thjesht një akt formal, është zotimi im i sinqert, se do të jem kryebashkiak i të gjithëve, i çdo lagje, i çdo fshati, i çdo familje, i çdo qytetari pa dallim. Dera e zyrës time do jetë gjithmonë e hapur. Dora e bashkëpunimit e shtrirë për këdoj do sjell një ide, një shqetësim apo një vizion për Tepelenën tonë. Ne kemi hyrë një kapitull të ri, koha për një fillim të ri ka ardhur, një fillim që kërkon bashkim, punë të përbashkët dhe dashuri për vendin tonë të mrekullueshëm. Tepelena meriton më të mirën dhe kjo do të jetë busulla jonë që na drejtoj në çdo vendim, në çdo projekt dhe në çdo hap punës sonë. Do të punoj me ndershmëri, transparencë dhe me fokus tek njerëzit. Do të punoj për zhvillimin e qendrave urbane, për përmirësimin e infrastrukturës në çdo fshat, për shërbime më cilësore, për mbështetjen e të rinjve, agroturizmin, sipërmarrësit e çdo sektor që mban gjallë dhe çon përpara Tepelenën. Së bashku do ndërtojmë një bashki moderne, efikase dhe pranqytetare. Së bashku do të shpërbejmë besimin dhe punën me rezultate. Ju përendoj nga zemra për besimin dhe për mbështetjen. Ju premtoj se do të jem çdo ditë në lartësinë e këtij mandati. Me përgjegjësi dhe vendosmëri dhe me dashuri për Tepelenën, fillojnë sot një punë për të ardhmen që meriton ky qytet. Shumë faleminderit gjithëve. Përshëndetje të gjithëve. Për mua dhe për Tërmetin, si dy përfaqësues të qarkut ton edhe drejt drejti dhe të Tepelenës në kuvendin e Shqipërisë, është jo vetëm kënaqësi, po është një nder. Është një nder sepse Tepelena pas një dilemë, meriton vetëm të jetë në ngjitje. Edhe, siç e kemi thënë gjatë gjithë kohës, ku gjithë bashkë, jo vetëm ju që jeni këtu, po dhe shumë banorë të Tepelenës me të cilët kemi shtrënguar duar, kemi parë sy në sy, gjatë gjithë rrugtimit të fushatës së shkurtër, praktikisht kemi thënë një gjë. Tepelena ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë në këta 12 vjet. Është një Tepelen tjetër, por zemra është e njëjtë. Është ajo zemër që rre tek secili prej jush, por që praktikisht ka rrahur kaq fort për zhvillimin e Tepelenës, për mirëqenien e Tepelenës dhe për kthimin e Tepelenës në një destinacion zhvillimit agroturistik,
sa që praktikisht na ka dëgjuar edhe qeveria, edhe kryeministri, dhe sidomos na ka dëgjuar çdo tepelenas që pas një hezitim ka vijuar të votoj në mbështetje të politikave tona zhvilluese, pohim dhe mbështetje që u shpreh shumë qartas dhe në zgjedhjet e fundit të pjesshme në Bashkinë e Tepelenës në datën 9 nëntor. Do thoni ju, nuk kishim dilema, e dini, po, por nuk është çështje dilemash, është çështje qëndrueshmërie dhe vazhdimësie në punë. Prandaj, të gjitha takimet që zhvilluam ishin shumë më tepër se sa thjesht për të kërkuar një votë. Ishte angazhim i kryetarit të bashkisë, Gramon Sako, edhe asnjë nuk hezitoi që dhe gjatë fushatës të gjithë ta thrisnin kryetar, për të vazhduar jo thjesht punët e bëra, por sidomos për të mbajtur atë premtim që fillon sot të kthehet në realitet, që Tepelena duhet kalojë një tjetër nivel. Është detyrë e gjithëve ne që angazhimin e kryetarit të Bashkisë Tepelen Gramon Sako ta kthejmë në një mbështetje edhe më të fuqishme se sa gjatë fushatës. Është detyrë e parë e imja si deputete edhe si ministre e qeverisë. Është po aq bashkë me mua detyrë e tërmetit që të dy bashkë do ndjekim hap pas hapi çdo shqetësim që Gramozi, idetë e veta, projektet e veta, projektet tuaja t'i kthejmë në realitet. Është pas një dilemë, një detyrë dhe angazhim që nuk duhet të ndalet në asnjë moment e të gjithë stafit të Bashkisë së Tepelenës, që unë sot më së shumti e shoh këtu në sallë, bashkë me nënkretarët e bashkisë, bashkë me drejtoritë e tjera rajonale dhe vendore, dhe këtu dua një falënderim të veçantë për Julin, e cila sot dorëzoi stafetën në duartrokitje më së merituar, sepse e mori në një nivel u bashkia praktikisht kishte bërë shumë punë dhe kishte detyrën e vështirë që të mos ngelej asnjë moment, asnjë punë pa bërë, duke kaluar dhe momentet vështira në këto muaj, siç ishin zjarret apo këto ditët me rreshje. Jemi të gjithë bashkë. Unë dua të them që jemi bashkë jo vetëm në nivelin e Bashkisë Tepelenës. Jemi bashkë në nivelin e të gjithë qarkut. Secila nga bashkitë e qarkut tonë, dhe këtu më lejoni të flas si deputete e qarkut, janë bashki të vogla. Ne në momentet më të vështira kemi kuptuar se sa e rëndësishme është kur ne jemi të gjithë bashkë. Asnjëra nga të 7 bashkitë nuk ja ka dalë dot të kalojë momentet e vështira pa mbështetjen e bashkive të tjera. E po njëri tjetrit nuk i duhemi vetëm kur kemi hap. Njëri tjetrit i duhemi dhe për punët e mira, sepse kështu marrin kuptim investimet, kështu marrin kuptim zhvillimet, kështu marrin kuptim projektet, kur ato shtrihen në të gjithë qarkun. Dhe prandaj Bashkia Tepelen, që gjithmonë ka kryesuar kur vinte puna për projektet fal mbështetjeve të qeverisë dhe të kryeministrit Edi Rama, unë jam e bindur që me Gramozin jo vetëm do ta luajmë këtë rol prej prisi nëse ma lejoni të tërë, por do ta çojmë edhe më lart. Këtu prania e prefektes së re, të cilën më vjen shumë mirë që sot vjen në Tepelen edhe në fillim të detyrës dhe besoj që ke në krah shokët më të mirë, bashkë me Gramozin që sot që bëhet pjesë e grupit drejtues të qeverisjes vendore të qarkut, dhe sidomos jam e bindur që Gramozi do të gjej ashtu si kurse e tha kryetari i Këshillit Qarkut, kryetari i Këshillit Bashkiak, por e kuptoni që në mendje kisha dhe kryetarin e Këshillit Qarkut, Dino, se si thona një fjalë ngjau krushqia pa u bë, të gjithë bashkë do të jemi krah për krah që projektet të kthehen në realitet. Asgjë nuk bëhet vetëm. Asnjë Tepelenas, edhe Ali Pasha i vet, nuk i bëri dot ballë sfidave që kishte. Kjo ishte arsyeja pse një ditë vendosi që motrën ta martonte në Libohov. Të tilla aleanca vazhdojnë siç e shikoni dhe në vitin 2025. Kështu që si një Libovite, si një Gjirokastrite, nuk mund të jemi më nderuar se kaq,
që sot t'jap urimet e mia më të përzemërta dhe premtimin tim i dashur gramoz në sy të gjithëve, të Tepelenës, po dhe të atyre që na ndjekin përmes rrjeteve sociale, që mua do më kesh në krah për çdo hall, ditë e natë, sikurse do të na kesh të gjithëve ne. Jam e bindur që ti do të bësh historinë tënde, sikurse Tërmeti për historinë e vet, po për secilin nga ne, në një moment të caktuar kur marrim një mision, dime dhe t'i themi këtu misioni i mbaroi për të filluar në një tjetër detyrë. Sot është dita jote, sot është dita e Tepelenës, sot është dita e Tepelenës 2030. Unë kërkoj nga secili mbështetje pa kushte, por jo vetëm mbështetje, por sidomos mbështetje të çdo vendimarrje që do të vijë nga kryetari i bashkisë. Ai do të jetë vendimarrësi, ai është komandanti i Tepelenës sot e tutje dhe ne do të jemi bashkëpunëtor të bindur të çdo vendimarrje që kryetari i bashkisë Tepelen do të marrë dhe do të jesh i bindur që ne do na kesh gjithmonë në krah. Suksese, lartem lart, që do të thotë hapim sot rrugën jo vetëm për suksesin e këtij mandatit pjesëshëm, por edhe për suksesin dhe fitoren e mandatit tjetër që do të fillojë në vitin 2027. Shumë faleminderit gjithëve dhe na mbas të parë. Përshëndetje të gjithëve. Nëse më lejoni me gjithë humanizmin dhe tolerancën që kemi ne tepelenësit, t'jap fjalën një opozitari. Hajde, doktor. Doktor. Hajde, folëre. Përshëndetje të gjithëve, nderuar kryetari i Këshillit, nderuar anëtar të Këshillit Bashkiak, nderuar kryetare në detyrë Gjuli, nderuar kryetari i Qarkut, nderuar prefekte, përftoj nga rasti të uroje dhe suksese në rrugtimin tuaj. Por të nderuar e deleguar e Qarkut, është kënaqësi të jemi bashkë këtu, edhe unë të falenderimeve, edhe urimit të atij që jemi bërë dhe kemi sebepin sot, sebepqiu themin e këtej, që kam kënaqësinë dhe privilegjin e madh ta uroj në emrin tuaj, në emrin ton, urime detyrën tuaj të re dhe fisnike. Por dua të falenderoj çdo dhe cilin do antar të kësaj familje, banor të këtij komuniteti të mrekullueshëm që e kanë përkrahur, e kanë përqafuar Partinë Socialiste, nuk janë ndarë asnjë moment. Jo vetëm në zgjedhjet vendore, por të përgjithshme, por ne treguam që dhe në zgjedhje pjesore prapë kryejmë rekorde. Kryetar, të uroj suksese, është kënaqësi, privilegj i madh që do të vazhdojmë të gjithë së bashku me këtë ekip të mrekullueshëm. Unë kisha fatin, jo pak, për shumë vite, të menaxhosh një qytet të mrekullueshëm, një qytet me histori, një qytet me traditë, dhe atë që tha edhe deleguara, kam bindje dhe besimin e plot që ato punë lëna gjysmë nuk do të ngelen rrugëve, e ti do të shosh më tutje për të marrë dhe për të merituar dhe për të bërë për Tepelenën tonë atë që i takon Tepelenës. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Shumë kënaqësi sot që jam pjesë e mirëpritjes në skuadrën tonë të madhe të kryetarit të ri të bashkisë, zotit Gramoz. Urime dhe suksese në detyrën tuaj të re dhe jam e bindur që krahas atyre vlerave të krahinës me të cilat je rritur dhe krahas profesionalizmit të fituar gjatë jetës tënde, gjitha këto do të jenë vlera në shërbim të qytetit të Tepelenës. Unë jam shumë krenare dhe shumë e lumtur që sot mes nesh është një njeri që e do Tepelenën. Në fakt, nuk jam e bindur në është Gramozi që i duhet Tepelenës apo Tepelena i duhet Gramozit, por kam bindjen e plot që do të jetë personi i duhur në krye të qytetit të Tepelenës për t'i dhënë drejtimin e dur dhe për të drejtuar këtë qytet me profesionalizëm, dershmëri dhe padyshim me dashuri. Shumë urime dhe suksese i nderuar, mirë se erdhe në skuadër.
Të nderuar pjesëmarrës, do ta nisja me jurim sa të sinqert, po dhe aq për zemër dhe vllazëror, ai zotin Ramos Sadik Saj. Suksese në detyrën e Savoma, atë të ushtarit parë, kryetari i Bashkisë të Velenës. Kryetari jon është njeriu me virtyte shumë pozitive, të formuara si trashëgimi genetik e familjes Sako, si dhe krijimi dhe akumulimi personal i tyre i gjatë rrugtimit tuaj, si në shkollë, shoqëri, punë dhe sidomos në karrierën tuaj si drejtuesi më i lartë i Gardës së Republikës. Sot unë ndjehem më së e gëzuar, dhe pse jo dhe krenar. Unë dhe ju zoti Sako jemi degët e një peme, me rënjë të përbashkëta, ju si djalin i Vicës dhe nipi Regjinit dhe unë si djalin i Regjinit e nipin i Vicës. Edhe njëherë, urime si kryebashkiakut e Velenës. E nderuara zonja deputete, e qarku tonë, njëkohësisht dhe Ministri i Arsimit dhe Kabinetit Rama. Faleminderit si gjithnjë për prezencën në takimet shumëta të tilla si kjo. I nderuar deputet i përfaqësimit të qarkut tonë, zoti Tërmet Veshi. Nda ju të dysh kam në disa pyetje retorike. Po ç'patët me mua xhana? Po si ma bët kështu këtë herë? Po si ma mort kalat nga brenda me këtë general Milivic? Me më të mirë të mirëve zotit Sako. Pas këtyre pyetjeve nuk pres përgjigje. Po ju jap një bravo të madhe nga ana ime. Dhe në këtë kuvend unë s'ri dot në asnjë vend dhe e dini pse, sepse kam ca kërkesa. Vazhdimin e segmentit rrugë Lull Bashaj, segmentin rrugës Lorës. Vazhdimin e segmentit rrugës Sinaj Sebastian, ndërhyrjen në restaurimin e monumenteve të kulturës si Kalaja Madrasane. Sepse kam parandjen dhe bindjen e plotë se ju zonja Kumbara dhe ju zoti Tërmet, do të realizoni 100% do kërkesat për komitetet e Velenës. Dhe për hir të vërtetës, a e dini si më tha një ditë një miku im dhe juaj njëkohësisht, ai me bindje të forta të majta politike. Ti doktor mos kërko shumë, se do dëgjojnë 100% ata anëstime. Bëhet fjalë për ju të qeverisë së majt, si në qeverisjen vendore, por sidomos ju të qeverisjes qendrore. Nuk mund të rri pa falenderuar dhe qytetarinë, kulturën dhe mesazhin e shumë domethënës të shtrëngimit të duar të zotit Gabriel Artin Huma dhe Gramos Sadik Sako, më pak si dy kundërshtar politik dhe më shumë si dy miq për të njëjtin qëllim, ecjen përpara të Velenës, të gjithë së bashku për të Velenë. Aliu siç tha ministre, nuk e budalla që martoi modrën në Livovë, por dhe ne vazhduam morën nga Livova. Faleminderit që nga unë i bërë. Faleminderit që më dëgjuat dhe ndjes të folë që Shëndetje të gjithëve, e nderuar zonja Kumbaru, deputetja, zoti Tërmet, deputet i qarkut, zonja Albana, prefekt e qarkut tonë, i nderuar zoti kryetar, ju uroj shumë suksese në këtë detyrë të nderuar në shërbim të qytetarëve, në shërbim të Tepelenës tonë dhe me ambicien tonë për Tepelenën 2030. Kam qenë e privilegjuar, kam qenë e nderuar që këto 8 muaj kam kryer detyrën si kryetar e caktuar me vendimin e Këshillit Bashkiak deri në zgjedhjet e 9 nëntorit 2025. Ka qenë një punë më zhdukur sikur punën e njihja, them të vërtetën. Më zhdukur sikur do ta kisha shumë të lehtë për ta bërë këtë detyrë, por ua them me shumë ndershmëri që edhe me pastërti që kjo punë është shumë e rëndësishme. Marrëdhënia me qytetarët, shërbimi ka shi qytetarëve, të qenurit pranë tyre, ambicia dhe shqetësimi për të rritur cilësinë e jetës së tyre dhe akoma më tej atë profil edhe atë çfarë i kemi dhënë ne Bashkisë së Velenë për shërbimin e qytetarëve, duke u qëndruar afër në çdo moment dhe në çdo sekond, më kanë vënë në një pozitë shumë të vështirë për ta bërë punën sa më mirë, gjithmonë në shërbim qytetarëve. Falenderoj shumë besimin që Partia Socialiste pati ka shi meje nëpërmjet teje
zonja Kumbaro, kryetar Tërmeti, Këshilli Bashkiak QFO dhe falenderoj shumë stafin, qytetarët që më kanë përkrahur në ditët e mia të kryerjes së kësaj detyre. Duke besuar që të gjithë bashkë ne, si staf, me në krye, kryetarin Gramos Sako, sot do vazhdojmë të gjitha punët për Tepelenën 2030. Do vazhdojmë punën në shërbim të qytetarëve, për rritjen e cilësisë së jetës së tyre, shërbimeve kaqë tyre. Shumë sukses edhe një herë, kryetar. Tani na ka ndarë të gjithë bashkë në bashkëpunim dhe me shumë përgjegjësi dhe me integritet lartë. Besoj se pas kësaj foto do më lejoni që ta shoqëroj kryetarin në zyrën e tij. Më shumë